nuk arrita do të diplomohem në Amerikë për një arsye shëndetësore. Kjo ishte një nga arsyet pse kam e pritur këtë ftesë me shumë kënaqësi, sepse në asnjë moment nuk më është dhënë rasti për të folur për atë çka unë kam kaluar. Dhe siç thash, dua të tregojmë shumë transparente. Një arsye shëndetësore, në fakt më ktheu në Shqipëri, dhe duke qenë që jemi në kuadër të 100 vjetorit të klubit të futbollit Tirana, unë personalisht dua të përçoj sa më shumë mesazhe sensibilizueshe, ashtu siç kemi bërë dhe ndoshta do t'i cekim edhe përgjatë minutazhit që ju do të më ofroni. Po një ndër to do të ishte edhe ndërgjegjësimi për skoliozën. Unë vetë kam qenë edhe jam, sepse skolioza është diçka e cila të ndjek, është nuk dua ta quaj sëmundje, se nuk është sëmundje, është një konditë idiopatike, e cila krijon një deformim në shtyllën kurrizore. Normalisht e kam konstatuar kur kam qenë 12 vjeç. Po. Kam ndjekur të gjitha procedurat të cilat duhet ndjeki një pacient me skolioz, kryesisht lidhja me bustin 23 orë në ditë. Po thuaj se një pjesë të mirë të adoleshencës time e kam kaluar me këtë kondit, por jam shumë krenare sepse më ka formuar karakterin, më ka bërë të jem persistente, të jem e duruar dhe të jem kjo që jam sot. Fatkeqësisht, nuk arrita dot ta mund në përmjet kësaj mënyre dhe pastaj më deshtu të ndërhyja kirurgjisë. Që kërkoj kohë, pastaj edhe për rehabilitim? Kërkoj goxha kohë. Unë jo për të përkëdhelur, por jam rritur ashtu si që nëna tona shqiptare heroina në arisin me pekule, kërithon. Jam rritur ta mamë si një inkubator, si një fëmi, kështu primatur, kërithon. Dhe kishet nevojshme ato përkujdesje? Okej, të gjithë fëmijët ka nevoj për përkujdesje nga familja. Dhe kur shkova në Amerikë, u hasëm një realitet totalisht ndryshe. Normalisht kryova atë independencën pambarsin time, por diçka që nuk mund ta pasoja në momentin që erdi kjo ndërhyrje kirurgjikale. Faza post-operative, në fakt zgjatë, kështu që... Në këtë moment? Në këtë moment jam shumë mirë, të gjitha hidhen pas krave, harrohet shumë shpejt, e gjithë vuajtja në thonjza, në fakt jo në thonjza se realisht është vuajtje, hidhet pas krave dhe pastaj e fokuson të gjithë energjin aty ku ti realisht do që të shkëqesh.